Shikues të nderuar, akoma po ju shoqëron edicioni më i ri i programit të drejt për drejt Kontat këtu në Tribuna Channel. Ndërkohë kemi arritur tek Intervista, te pjesa jonë e rëndësishme e emisionit. Në studio kam kënaqësinë sonte ta kem deputetin nga radhët e Alternativës për Kosovën në legjislaturën e re të Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotin Ilir Deda. Përshëndetje zoti Deda, mirë se erdhët në kontakt. Faleminderit për ftesë, mirë se u gjej. Me çështjera poshtë po takohemi, po shfrytëzoj nga rasti të kthehen pak tek zgjedhjet e 11 qershorit. A ishte i pritshëm rezultati sipas jush? Ja, rezultati nuk ka qenë i pritshëm, ka qenë befasues, po në fund atë çka kemi menduar në anë alternativë është që qytetarët e Kosovës e kanë ndarë në 3 pjesë pak a shumë të barabarta Kuvendin e Kosovës, duke kërkuar bashkëpunim më të madh të partive politike, diçka që nuk jemi duke e pa deri sot. Kaq. Po tash kishte një ndryshim të madh tek një ngritje jashtëzakonisht të madhe të vetëmendosja, pjesës së cilës keni qenë edhe ju, si e komentoni këtë gjë? Mu më duket si normale në vendet cilat e ka një tranzicion të stërgjatun. Unë nuk kom pa ende analistë mirëfillt e cila e tregon lëvizjen e elektoratit. Pa e çka është evidente është që pas 11 qershorit kemi një rënje të madhe të Partisë Demokratike të Kosovës, që për neve si alternativë ka qenë shumë e rëndësishme. Sepse ne gjithmonë kemi pa PDK-n si përgjegjësën më të madhe për situatën në Kosovë dhe duke qenë një forcë politike e cila ishte edhe një nga katalizatorët për krijimin e koalicioneve parazgjedhore, mendoj që në shtigje afatmesme rënja e PDK-s është e pashmangshme, diçka që pres që do të shifet edhe në zgjedhjet komunale dhe e cila edhe kemi hyrë në etapën e fundit të përfundimit të këtij tranzicioni 18 vjeçar, dhe t'ja përkujtoj qytetarëve, asnjë shtet tjetër edhe asnjë popull tjetër nuk ja ka leju vetës me pas tranzicionin kaq gjatë. Ne jemi të vetmit, cilët e shtym tranzicionin dhe unë mendoj që edhe krijimi i qeverisë tre e reflekton mu këtë fundin e tranzicionit në Kosovë, që është pozitive, sepse... A mendoni që do të jetë e qëndrueshme qeveria aktuale? Qeveria aktuale nuk është e qëndrueshme. Aty 23 parti, me një shumicë të vogël prej 61 anëtarëve, e mvarur jashtëzakonisht shumë prej zotit Vučić dhe listës srpska, që është shumë negative për Kosovën, dhe unë nuk shoh se do të ketë jetëgjatësi kjo qeveri e Kosovës. A mendoni se duhet të ketë ndryshime në strukturën e Kuvendit? Sidomos në të ardhmen. Çka do të thotë kjo? Struktura ka filluar të ndryshojë, ka shumë fytyra të reja në të futura në politikë dhe të votuara. Ajo që ka qenë shumë pozitive me 11 qershor është rritja e cilësisë të njerëzve zgjedhur në Kuvend. Unë mendoj, jo mendoj, po do ta shohin edhe qytetarët që do të kemi kvalitet shumë të madh, si në debat, si në iniciativa parlamentare, si në mbikëqyrje të qeverisë të re. Nuk do të jetë që legjislaturë e dopt si ajo e kaluara, si ka qenë, dhe kjo është një përparim për njerëz të rinj politik, përparim për një tranzicion edhe në parti politike dhe fuqizimi i gjeneratës të re në politikë, që është beransi. Cilat janë prioritetet tuaja si deputet në këtë legjislaturë? E tash, ne duhet të shohim, atë do ta bëjmë bashkë si alternativë, cilat janë prioritetet tona. Pastaj ne në Kuvendin e Kosovës jemi në grup të përbashkët parlamentar me Lidhjen Demokratike të Kosovës, dhe ashtu ma mërmendja që do të mbesim deri në fund kësaj legjislature. Do të diskutojmë edhe me LDK-n. Diçka që është pozitive është numri i madh i deputetëve të opozitës, që e nënkupton edhe në mbikëqyrje efektive të qeverisë dhe një bllokim të qeverisë në vendimet të cilat ne do t'i shohim si të pa jo të mira për Kosovën, po diçka që është shumë e rëndësishme në këtë legjislaturë është që për çështje të mëdha, të cilat janë interes shtetënor, nacional, i çdo partie politike, duhet të kthehemi te kultura e komunikimit politik. Komunikimi mes qeverisë dhe opozitës nuk do të thotë marrëveshje dhe dakordim, po ne duhet flasim sepse është shteti jon i përbashkët. Dhe Kosova nuk e ka luksin që të mbetet e bllokuar në barikadime partijake për çështje nacionale. Sepse ne, edhe nëse nuk miremi vesh mes veti
çka duam, si duam që suksesshëm ta përmbyllim pavarësinë, shtetësinë në nivel ndërkombëtar, ne do të jetojmë pasojat që i merr dikush tjetër. Dhe në këto konkretisht është shumë e rëndësishme që ta bllokojmë presidentin Thaçi për aventurës së tij egoiste në këtë dialogun me Serbinë. Hashim Thaçi nuk mundet vetë të mri asnjë marrëveshje me Serbinë pa e pas dakordancën dhe aprovimin e të gjitha partive politike në Kuvend. Do thotë duhet të ridizajnohet. Sepse ai mund të nënshkruaj çka don atje, por nuk do të zbatohet. Dhe dua t'ja përkujtojmë opinionit publik, çka do të nënshkruan kryetari i Kosovës duhet të ratifikohet në Kuvendin e Republikës Kosovës. Si duhet vazhdohet dialogu zotë Deda? Po jo kështu. Unë nuk mendoj që duhet të jetë në krye të dialogut kryetari i Kosovës, sepse ai nuk e ka historikun e mirë në këto 6 vitet e fundit si është sill në dialog, do të thonë nuk ka qenë as bashkëpunues me opozit, as nuk e ka kërku konsenzusin për tema. E konsenzusi do të thotë kompromis mes partive politike në Kuvend për një pozicion të ri të Kosovës në dialog. Dialogu duhet të përfundoj në një afat maksimal brenda 2 viteve. Me dialog nuk duhet të ketë ndryshim të kushtetutës Kosovës në asnjë mënyrë dhe dialogu duhet ta çojë Kosovën si anëtare plot në Kombet e Bashkuara, kaq. Kjo është ajo si duhet të përfundoj. Sipas jush me pranimin e shtetit të pavarur të Kosovës nga Serbia apo jo? Pa e nënkuptohet, ajo është e kuptueshme. Po këtë Hashim Thaçi nuk mund të ta bëj. Për këtë arsye duhet dakordancë mes partive politike në Kuvend, si e shohim ne këtë proces. Sepse pa partitë opozitare nuk mundet ai të bëj asgjë, sepse nuk do t'ja ratifikojë marrëveshjen. Shumë e thjeshtë është. Edhe nuk mundet ai të caktoj kush do të as të flas për një ekip gjithëpërfshirës, ekipi gjithëpërfshirës nëse bëhet pse partitë politike në Kuvend janë marrë vesh mes veti, jo pse zoti Thaçi e dëshiron një gjë të tillë. A mendoni se demarkacioni po e pengon liberalizimin e vizave? Po, a është çështja vetme? Demarkacioni dhe luftimi i korrupsionit dhe krimit organizuar në nivel qeveritar. Kjo është ajo që kërkohet nga ana e BE-s. Ne jemi shumë rapa me këtë çështje. Ne kemi po të kishte me pas vullnet në legislaturën e kaluar që ta zgjidhim çështjen e demarkacionit në favor të Kosovës. Tash jemi në situatë shumë më të vështirë, edhe ju them pse, për shkak të vendimit gjykatës arbitrazhës në qershor për Sloveninë dhe Kroacinë, e cila edhe nëse shkojmë në arbitrazh do të bartet direkt te ne dhe për shkak të ndryshimit të pozicionit të Malit të Zi, ata kanë qenë të gatshëm në vitin 2015 që ta rinegociojnë një pjesë të demarkacionit, pastaj ata e kanë ratifikuar dhe tash nuk po shihet që kanë gatishmëri që të ulen dhe të bisedojnë prapë. Po ajo prapë mbetet, për demarkacion duhet ulen partitë politike dhe të shohim cila është rrugë dalja, zgjidhja e kësaj çështje. Apo bëhet jo diçka ta shtrim me inate të kaluara, po duhet të ulemi dhe të bisedojmë. Po a dini si herën e kaluara dhe tash mund ta përsëris, nevojën për dialog të mbrëmshëm duhet vi nga qeveria e Kosovës. Domethënë i përket kryekput kryeministrit zotit Haradinaj që t'i thret partitë politike opozitare në takim dhe të shohim si do të dalim nga kjo situatë shumë e vështirë, sepse ne, siç po duket, e kemi humbë edhe si vjet mundësinë për liberalizim, e vitin e ardhshëm do të rriten kërkesat për luftim të korrupsionit, krimit organizuar, edhe po ta zgjidhim demarkacionin, atëherë vetëm do të stërgjatet kjo situatë dhe kjo e dëmton çdo qytetar të Republikës Kosovës. A duhet të formohet ushtria e Kosovës? Natyrisht, me plan tatisarit ushtria e Kosovës është dashur bëhet vitin 2013. Do të thonë 5 vjet ka qenë koha kalimtare. Pse ka zgjagitje në këtë proces? Është lista serbe e cila po e bllokon? Për shkak të listës serbe e cila është produkt i dialogut Kosovë-Serbi dhe marrëveshje e Hashim Thaçit, kryeministit atëhershëm, me udhëhecinë e atëhershme të Serbisë dhe me BE-n që stërpët e Kosovës duhet të kontrollohen nga Beogradi që të zbatohen ato marrëveshje. Që ka qenë shumë prej nesh e kemi paralajmëruar këtë. Unë kam qenë atëherë në institutin Kipred dhe nuk është që nuk i kemi pa si do të rrjedhin këto gjana, por shkurt pamësia e kryeministrit atëhershëm, tash kryetarit Kosovës, dhe na ka sjellë këtë situatë, nuk e shoh që është e mundur që me listën serbe ne ta bëjmë ushtrinë. Por, nëse ne nuk mund ta bëjmë ushtrinë me
ndryshime kushtetuse që po e kërkojnë partnerët tonë, NATO-ja dhe Shtetet e Bashkuara, atëherë ekziston një mënyrë tjetër, po kjo mënyrë tjetër kërkon një angazhim ndryshe të Kosovës, dhe ky angazhim ndryshe i Kosovës është ky. Duhet zbashku të gjithë që jemi për ushtri, të shkojmë një kohë gjatë, do të thonë në një periudhë, hajde të themi 6 mujore, në përvendbanimet ku jetojnë komunitetet pakic, dhe t'i themi dhe të mundohemi që në bashkëbisedim me ta, t'i tregojmë që ushtria nuk është kundër tyre si qytetarë të Kosovës, po ushtria është diçka cila neve na takon, si shtet, edhe na takon, dhe na duhet që të ecim drejt integrimit një ditë në NATO. Dhe në qoftë se edhe pas kësaj, përfaqësues të listës sërbska refuzojnë, e do të refuzojnë, që të votojnë për ndryshime kushtetuese, ne do të kemi kredibilitet bashkë si Kosovë, të bisedojmë me Shtetet e Bashkuara dhe me anëtarë tjera kyçet NATO-s, t'i themi që ne kemi bërë gjitha çka është e mundur që t'i bindim qytetarët e Kosovës të komuniteteve pakic për ushtri, përfaqësues të tyre po e refuzojnë ndryshimin kushtetues në Kuvend dhe të shkojmë me ndryshim të ligjit. Do të thonë, po këtë iniciativë kemi mundë. Gjë që është më e kapshme. Edhe në fillim të këtij viti, ne e dimë që më shumë se 12 muaj që kjo është rruga si mund të bëhet ushtria nëpërmjet ndryshimit të ligjit për shkak të listës sërbske e cila nuk e lejon ndryshimin e kushtetutës. E diçka që është shumë e rëndësishme këtu dhe është në favor të Kosovës është që as Shtetet e Bashkuara, as vendet e tjera të Bashkimit Evropian nuk janë që ushtria të diskutohet me Serbinë. Kjo është shumë pozitive, se kjo tregon sovranitetin dhe vendimarrjen e Kosovës. Po ne duhet t'i bëjmë disa detyra të shtëpisë, cilat nuk janë popullore, cilat nuk do t'i pëlqejnë qytetarëve, po me rëndësi është në fund ta kemi ushtrinë. Dhe duhet të ecim bashkë, nëse ka vullnet natyrisht, drejt këtij rrugtimi cilën e folja, t'i marrim hapa cilat i folja pak më herët. Cili është rreziku tjetër i listës serbe në Kuvend? Lista serbe është një faktor shantazhues i kontrolluar nga Beogradi dhe ajo që është shumë e dëmshme është që ata me njerë po e tregojnë qëllimin e tyre për destabilizim të Kosovës, nëse shihni kryetarin e tyre që është kryetari i komunës Mitrovicës Veriori, i cili shkon në Rusi, në Francë dhe flet budallëqe. Ata njëjë dohen të tregojnë që janë faktor në kontrollim të qeverisë të Kosovës dhe ata e kanë në interes rritjen e tensioneve mes shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë. Do të thonë, ata nuk janë duke punu për interesat e qytetarëve serbë të Kosovës, ata janë duke punu për agjendën politike të Beogradit. Dhe kjo është produkti marrëveshjeve të Thaqit. A dini, nuk mund të amnistohet tash Hashim Thaçi pse don të shpëtoj politikisht në dialogun e ri me Serbinë, ai duhet të jep pa përgjegjësi. Edhe atë përgjegjësi duhet t'ia kërkojmë gjitha partitë politike bashkë. Po ju pyes për çdo temë, zoti Deda, po shfrytëzoj nga prania juaj në studion e Kontaktit. Më intereson të di se çfarë raporte keni me ministrin aktual të bujqësisë, Nenad Rikallon. Njiheni personalisht? Po ne njihemi se kemi qenë antar të bordit KFOS-it. Njëherë unë kam qenë antar i bordit 6 muaj dhe kam marrë pjesë në 3 takime të atij bordi dhe antarët e bordit që të përzgjidhen prej New Yorkut. Mirën me raportet organizatës dhe me kërkesat për fond, që ajo është e tërë storia këtu. Unë mendoj që ky ka qenë një ndrim i hipotezave tipike i shikut me listën srpska, i cili vend se të përgjigjet PDK-ja para qytetarëve të Kosovës. Pse akuzat e banorëve Dardanis për veprimtarinë e ministrit Rikallon vitin 1999 nuk mund të mirën parasysh për organeve drejtësisë të Kosovës. E tash vend të miremi me substancë, a mundet policia të fillojë hutimet? A ka prokuroria bazë? Ka. Edhe në fund është ligji për amnistin vitin 2013, cilën e ka votu PDK-ja. Unë kam qenë kundër atij ligji. Edhe i kam mbledh bashkë me kolegë nga organizatat e jo qeveritare 13.000 nënshkrime për 4 ditë e gjysmë kundër ligjit të tillë, sepse ka amnistu në veprimtari shumë të madhe xhxhr, e cila ka qenë e papranueshme. Ishte arsyeja për të integruar komunitetin serb në institucione?
nuk ka qenë, ajo ka mund të bëhet me një ligj i cili kishte me i pas dy faqe, që është bërë në Maqedoni për shqiptarët në Maqedoni edhe në Serbi për shqiptarët në Loginë Preshevës, që edhe patëm propozuar unë atëherë me kolegë, që mos të vijmë në situata ku jemi sot ndër të tjera, po shkurtpamësia politike e zotit Thaqi, i cili e cilësonte atë ligj në interes shtetëror të Kosovës në frym të pajtimit me Serbi, që ku jemi sot. Hajde tash, me letë mirën, unë i thras gazetarët, të flasin me prokurori të shtetit, edhe me policitë të shtetit, a munden të miren me dy akuzat e qytetarëve të Dardanis. Pa ajo çka e dim ne, është që zoti Haradina i duhet ta shkarkoj ministrin Rikall. Pa pasur dëshmi dhe një vendim të gjykatës? Ajo është fund, ai nuk ka kredibilitet tjetë antar i qeverisë të Kosovës dhe duhet të shkarkohet. E qartë. E tash, pse gjykata nuk mundet shkoni pyetni Thaqin, edhe PD-n, e cila e ka votuar atë ligj në vitin 2013. E neve tjerëve na akuzon të qena anti-amerikane, anti-evropiane. A mund të ndryshoj rrjedhën e aktivitetit politik në Kosovë gjykata speciale? Nuk e di, unë e di që gjykata speciale ka shumë spekulime për te. Ajo do ta rëndoj edhe më shumë pozitën e Kosovës në arenë ndërkombëtare. Dhe gjykata speciale është pasojë e mos ndërtimit një sistemi efektiv gjyqësor të Kosovës, e cila do të mirret me krimet e pas luftës, cilat kanë ndodhur në Kosovë. Po ne kemi dashur kështu, dhe tash do ta paguajmë, do ta shihni edhe ju edhe qytetarët, si do të bëhet për shtypja për Kosovën në moment kur fillojnë të vinë akt akuzat e para në perëndim. Sepse krimet e luftave në Jugosllavi në perëndim kanë filluar të harrohen. Dhe tash në dekadën e dytë të shekullit 21, në këtë kontinent cilin na jetojmë, do të fillojmë të veçohemi vetëm ne. Unë nuk kam qenë për këtë gjykatë, unë nuk e kam votuar këtë gjykatë, sepse është gjykatë një etnike, do të thonë veç do të gjykojnë vetëm shqiptarët e Kosovës, që unë nuk mendoj që është në rregull. Nuk kam qenë për te për shkak të ajo që është trajtuar për gjykatës tribunale, për tribunalit të Hagës, ka qenë e mjaftueshme, sepse ne kemi qenë pjesë e kontekstit të shkatrimit të Jugosllavisë. Dhe ka qenë tribunali i Hagës, i cili ka trajtuar krimet që kanë ndodhur në Jugosllavi. E tash, me u bë një gjykatë tjetër, gjysë e Kosovës, gjysë ndërkombëtare, veç për shqiptar, kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Edhe nuk ka ndodhur në histori. Ka ndodhur, por në raste shumë të vështirë, pas luftës dytë botërore. Unë nuk e mendoj që populli jonë e meriton ta ketë atë status në kontinentin cilin e jemi, po kjo është faturë e jona. Dhe më thonë, duhet jetë mësim. Nëse na kemi dasht që rjetojmë kështu, mos të ndërtojmë gjyqësi, me i lanë disa njerëz, me i shfrytëzu institucionet publike për krim me korupcion, atëre faturën jemi tu e pagu kolektivisht. Dhe do t'jetë shumë vështirë, edhe që kam brengos është që partitë politike nuk ulen të bisedojnë me veti çka do t'jetë qëndrimi i Kosovës, i gjithëve neve, gjatë periudhës të ngritjes të akuzave për krime lufte dhe pas lufte në teritorin e shtetit tonë. Do me thonë si do të qasemi ne nuk guxojmë kolektivisht ta pranojmë që është faj kolektiv, po si duhet qasemi diqysh së bashku, pa folklorizma. E dini, lufta jonë ka qenë e drejtë. Edhe prokurori Williamson ka thënë që lufta e shqiptarëve të Kosovës ka qenë e drejtë. Ne nuk mund të themi që Kosova është krijuar në bazë të padrejtësive. Lufta jonë ka qenë e drejtë, liria jonë është e drejtë, po duhet ta kemi një përgjigje të përbashkët të izolimit të atyre që mund të na dëmtojnë kolektivisht. E qartë. Po i kthehemi përfund edhe alternativës për Kosovën, mos ta lëm borxh edhe këtë pyetje natyrisht. A jeni optimist për alternativën në të ardhmen? Ne jemi duke garu, siç kemi thënë në fillim, në 6 komuna, i kemi shpjeguar pse në 6 komuna, sepse kemi pritur që do të kemi dakordancë me LDK-n dhe me AKR-n që të shkojmë së bashku në zgjedhje komunale, kjo nuk ka ndodhur. Nëse i shihni listat për asamblesë, janë absolutisht
më kredibilet dhe kandidat për kryetar të komunave janë menaxher të dëshmuar. Kjo është ajo që i duhet qeverisjes komunale, Prizren, ne po garojmë në Prizren, Gjakov përsëri, Pej, Mitrovic, Prishtinë me kandidat për kryetar, në Vushtri jemi me listë për asamble, dhe koncepti jonë është menaxhimi i mirë, është shfrytëzimi i buxhetit për punësim të rive, për ndërmarrësi, për iniciativë private, si dhe shërbime shumë më të mira, ndërsa për Prishtinë e kemi programin për kryeqyteti. Sepse Prishtina ende nuk duket dhe nuk shihet se është kryeqytet i një shteti të Prisni ta merrni në një komunë? Ne natyrisht me qeni ngarë, natyrisht që shpresoni, po prit një kështu pak më seriozisht. Presim rikonfirmim të punës të mimozës në Gjakov. Mos të harrojmë që është komuna e vetme e cila ka mri t'i marrë 42 milion euro donacione të huaja që t'i zgjidh problemet kyçe afatgjate të qytetit, të vendit. Asnjë komunë tjetër nuk e ka pas atë sukses. Pastaj do të ngeleni vetë në kuvend. Nuk është me rëndësi që pozicioni i alternativës në Kuvend Kosovës sa deputet janë, është me rëndësi që koncepti zhvillimor i jonë, i sundimit ligjit, transparencës të institucioneve publike dhe i një politike e cila gjithmonë thret për bashkëpunim mes rivalëve politik për çështje të përbashkëta të vazhdojë dhe të rikonfirmohet njëjtë edhe kvaliteti cilën e kemi ofruar për qytetar nëpërmjet kandidatëve për asambleje komunale, sepse asamblejet komunale janë shumë të rëndësishme në vendimarrje për të rrjedhave në komunë. Në qartë. Faleminderit shumë që ishit në kontakt, zoti Deda. Faleminderit. Ishte kënaqësi.